Orët e para të mëngjesit të sotëm në Orange Club në Sarand me pronar Spiro Iliadin ndërroi jetë një iri. Viktim beti 17 vjeçari Antonio Deliaj, i cili punon të ndimës kamarier në këtë klub. Në lokalin e Iliadit është këputur kavoja e ashensorit që përdorej kryesisht për furnizimin e lokalit, duke zënë poshtë riun i cili mësohet se ishte dhe i afërm i pronarit të lokalit. Lidhur me ngjarjen është arrestuar shtetasi me iniciale LA 43 vjeç, pasi kishte montuar ashensorin e lokalit teksa është shpallur në kërkim pronari Spiro Iliadi, banues në Sarand. Personat në fjalë akuzohen për veprën penale, shkelja e rregullave të mbrojtjes në punë.